Banka e Shqipërisë ka publikuar të dhënat e fundit mbi nivelin e huave të reja të disbursuara gjatë muajit shkurt drejt individëve dhe korporatave jo financiare private. Sipas shifrave, gjatë muajit të dytë të vitit, flukset hyrëse të paras në nivel huash të reja fiksohen në 19.23 miliard lek, që përbën edhe një rekord historik. Krahasuar me të njëjtën periudhë një viti më parë, shohim që niveli i huave të reja gjithsej ka pasur një rritje prej 5% nga 18.37 miliard lek që llogaritej në shkurtin e vitit 2022. Nëse e shohim sipas të njëjtës periudhë të 8 viteve të fundit, ky është niveli më i lartë i kreditimit duke kaluar lehtë në shkurtin e vitit 2020, ku vlera e huave të reja fiksohej në 19.21 miliard lek. Vlera e kreditimit gjithsej për muajin shkurt është përndarë midis biznesit që ka marrë 12.4 miliard lek, 6.6 miliard lek ndërkohë janë marrë nga individët dhe 235 milion të tjera nga korporatat jo financiare publike. Huat e reja në monedhën vendase për individët mbizotërojnë ndaj asaj në valutë. Nga huat e reja për financimin e individëve 3.5 miliard lek kanë qenë kredi e re në monedhën vendase, 3.1 miliard lek në euro dhe vetëm 19.6 milion lek në dollar. Për sa i takon financimit të bizneseve, huat e reja në monedhën vendase kanë qenë në vlerën 4.1 miliard lek, 8.2 miliard lek në euro dhe 44.6 milion lek në dollar. Shohim në këtë mënyrë që korporatat private ose bizneset ndryshe nga individët vijojnë të preferojnë ndjeshëm kredit në euro krahasuar me monedhën vendase. Ndër të tjera, kjo favorizohet dhe nga urizimi i lartë i ekonomisë dhe sektorit financiar nga influenca e euros në marrëdhënie tregtare të vendit. Nëse ndalemi të shohim vlerën e huave për blerje banesash krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, ka regjistruar rritje. Kështu sipas shifrave zyrtare të publikuara nga Banka e Shqipërisë, nga 6.6 miliard lek të huave të reja për individ, 3.8 miliard rezultojnë për blerje banese për gjatë muajit shkurt të vitit 2023 në të gjitha valutat. E thënë ndryshe, më shumë se gjysma e vlerës të huave të reja që janë marrë nga individët për gjatë shkurtit ka qenë për qëllime për blerje banese. Krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, kjo vlerë ishte 3.1 miliard lek, duke pasur një rritje prej 23%. Vitin e kaluar, sidomos në gjysmën e dytë të tij, u vuri një ngadalësim i ritmeve të kredidhënies si pasojë inflacionit të lartë, rritjes së normave të interesit dhe politikave konservatore të bankave. I njëjti ngadalësim u konfirmua edhe gjatë muajit të parë të vitit 2023, por me sa duket muaji i shkurt ndërpreu këtë tendencë, duke llogaritur një rritje të lehtë të nivelit të kreditimit. Megjithatë, mbetet për të parë nëse shtimi në vlerë i huave të reja do të tregojë qëndrueshmëri, duke ushtrirë edhe në muajt e ardhshëm.